Mënyra më e mirë, e vikme a mënyrë për të luftuar krimin organizuar, korrupcionin dhe ekstremizmin e dhunshëm është të kemi institucionet e pavara që mbështesin sundimin e ligjit. Policia, prokurorët, gjyqtarët dhe politikanët duhet të rezistojnë dhe të luftojnë kundër efekteve gërryese të kanosjes, parave, korrupsionit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Shtetasisë shqiptare vazhdojnë të luajnë një rol të madh në rritjet e trafikut të drogës dhe të krimit të organizuar. Shqipëria është një rrugëkyçe e trafikut të drogës dhe të qeneve njerëzore për në Europën perëndimore dhe në Mbretërinë e Bashkuar. Të gjitha këto hollësi janë të parashtruar në raportin që Departamenti i Shtetit dhe gjithashtu agjencitë të tjera të Departamentit të Shtetit batojnë në baza vjetore.